Unë kam 600 krerë, jemi 2 vëllezër. Që merrem me delin. Këtu është fush, këtu është si tokë buke, është mbahet, s'është mal me ra, këtu ka shpenzime, mbahet me shpenzime të mëdha. Se është mbahet me jonxh, mbahet me tshër, mbahet me misër. Ja si gjysmë regjim. Kushtet e mirëmbajtjes delës në vendin ku jemi neve, në Llakatun. Ka shpenzime? Ka shpenzime të shumë të mëdha. Ne mundohemi me aq sa fuqi kemi, ti mirëmbajmë sa më mirë, si për ato dhe për neve, se dhe neve jemi mbas atyre. Ju i mbani në regjim, i kullosin në aty gjysmë. Ma plotësojmë kushtet gjysmë regjim, sepse është dhe vendi i tillë që është fush. I detyruar që të mbjellësh, se ka me ra, ose lëndina të mëdha, ose cilat të gjëra që nuk shfrytëzohen për bujësie. Sa shpenzime ka për ju si fermer të mbash kullota kështu? Ka shumë shpenzime se këtu çdo gjë me paguar me lek, edhe qërru, domethënë, s'ke asgjë tonë, vetëm çdo gjë me qira. Qa shikon ti kullosi 12 muaj viti, jo një ditë, 12 muaj viti, qa kullosi 600 kokë dele, të përditshme dhe çdo gjë me qira s'ka asgjë tyre që thosh që. Kështu që ka shpenzime të mëdha. Se sa vesh shpenzime se dim ne kur dalin në fund po ngelin për neve mirë, s'ngelin. Keni vite që merreni me blegtori apo? Ne kemi, unë që u kam lindur, që 92. Qa moshë ke? Unë jam 33 vjeç. Ke kënaqësi që merresh me to? Kam kënaqësi, se po s'isha kënaqësi. Ne ai është pasioni jonë, është sporti, hobi njeriu që ka si mikrob. Pastaj vetet e punë ekonomisë që për mirëmbajtjen e familjes së për vetë. Baza jonë kjo është. Cili është itinerari juaj i përditshëm? Kur zgjoheni çfarë merrni? Është shumë i gjatë, është pa llogari, është 24 orë në dispozicion, se ke të bësh me gjë me frymë. Nuk e ke me qepen e mbyllë dhe ikë. Nuk ke me frymë, ajo do atje. Një moment një në vlerësimi jot i shumë mund të bëni dëm shumë i madh. Në çdo lloj drejtimi. Që s'ka orar, kjo është 24 orare, stabil. Qumshin çfarë i bëni këto, keni subvencione, jeni ndihmuar? Na qumshin në Baxho, vi Baxho gjë e mirë. Jo të kënaqur burrë në bazë të shpenzimeve, në bazë të punës, në bazë të procesit të punës, në bazë të prodhimit të mallit që japim neve është e pavlerë. Të flasim për qësie, për gjë bio, për gjë tamam, pa mund të thuash ti e pa drejtësh, çmimet e pa drejtë. Po subvencione ju ka parë shteti? Është mjaftueshëm subvencion për krerë, për kokë, 2000 lekë. Po 2000 lekë çfarë janë për ndëllë? Në konsumi është shumë herë më i lehtë. Shumë herë. Ajo s'ka nevojë për llogaritar fare, ajo është dhe një që s'merr vesh fare 2000 lekë në vit për ndëllë subvencion. Ja shumë pak. Stallën e keni ndërtuar vetë? Po stallën vetë, po. Avash, se kemë bërë një ditë. Ka numri i kopeve dhe i krerëve, është në rënje apo në rritje në Llakatun? Po numri është në rënje, është vetë fjalë, çfarë më bëni bënd. Shikoj tani, këtu jemi neve, është shumë zonë e madhe këtu ka pas çdo familje. Ka qenë Llakatuni mund të jetë në fshatë të kësaj zone më të mëdha. Çdo familje ka pasur 20, 30, 50 deri në vitet 2000 pak. Tani po thosë 2-3 veta që më gjithë kjo farë zone, sikur të hahet, të konsumohet bulmet e misht, të jetë zona siç ka qenë, si dalin nga Llakatuni, jo më për Mundutje fare. Se shumë pak. Si ke emrin? Unë që Milad Mali. Faleminderit.